nga erërat e forta është dëmtuar qatia e shkollës. Për të kuptuar më shumë, do të ndjekim tani këtë material të përgatitur nga gazetarja jonë Donisa Fazlio. Të ndjekim. Një pjesë e kolmit shkollës Shabani Drizi në Gjavart Mitrovicës është largu si shkak i erave të forta. E qëmësimi në atë shkollë nuk është zhvillu sot. A keni ndalë jo si drejtoria arsimit në teren me po gjendjen e shkollës? Po sa kemi marrë dje informatën për dëme që i ka shkaktu era, kemi dalë në teren dhe hapin e parë që kemi ndërmarë është ka qenë ndërprerja e mësimit për sot, për shkak se së bashku me policinë dhe zjarfikset e kemi konstatu në teren që ka mundësi që nëse vazhdojnë errat, edhe një pjesë vogël të kulmit që kam betë me i hjekë. Shu që kemi qenë detyru me ndërprej mësimin për sot, ndërsa sot me mëngjes jemi mobilizu, i kemi dërgu arkitekte komunës me marë paramasat edhe me bë analizën e dëmit që është kaktu. Si pas drejtoreshës së shkollës, ka pas probleme të lojt të tilë, por jo për masës të tilë edhe herave të kalume. Ju si drejtori arsimit, a keni dalë në teren për inspektim? Po, ne kemi marë para masat për me intervenu në atë shkollë gjatë kësaj pushimit veror që ishte, dhe kemi konstatu që shkolla është jashtë zakonisht e ftoftë, dritare gjithashtu janë jo shumë të fiksuara, gjithashtu dyrt, ka një mëri probleme që i ka në kuptimin e infrastrukturës objekti shkollës dhe i kemi planifiku që vitin e arshëm të fillojmë së pari me izolimin për shkak të ftohtit e pastaj edhe intervenime tjera. Po kjo çështja kulmit na doli kështu e pa pritur, dhe inxhinierët e komunës janë duke e analizu dëmin dhe duke i llogarit për masat dhe para llogarit e këtij dëmi. A do të filloj mësimi nesër, nëse jo, a do të zavendësohen këto orë të humbura? Sigurisht se orë do të zavendësohen, ne deri në fund të ditës nuk jemi sigur që a do të fillon mësimi, por në kontakt me menaxhmentin e shkollës, drejtoreshën, do të njoftohen edhe prindrit për hapat e ardhshëm që do të